Tetëmbëvjeçatori ishte data e caktuar kur banorët e lagjes Kalabria duhet të kishin një plan të ri regulativ për zonën ku veprojnë nga ana e zyrtarëve komunal. Meq nuk u njoftuan asgjë, këta gjatë javës plan takim edhe me kryetarin për Parim Rama, e drejtoreshën e planifikimit strategjik dhe zhvillimit të qëndrushëm Mimoza Sulejmani. Ani se biseduan për afro 2 orë, banorët nuk është se dolën të kënaqur nga aty. Prej kryetarit, prej kabinetit, nuk mërëm asnjë informatë diçka konkrete që i përket planit për të hëllëshëm për lagjën Kalabria. Kryetarit në tha që në koordinim me ministrin kanë bisedu e u përmend PZK-ja që do të shkoj në ministrin në javën e ardhshme, pa PZK-n nuk mujna me vazhdu për para. Kjo lagje në dalje të kryeqytetit ishte bërë me një plan të tillë në fund të mandatit nga qeverisja lokale e kaluar, që kishte bërë të jetë pranuar edhe nga vetë banorët, e ku një anë ishte kthyer në zonë ndërtimi me koeficient 2.3 e një anë tjetër deri në 3.0. Në mënyrë ligjore nështa u koni mirë, nështa nuk u koni mirë në mënyrë arkitekturës, nuk u koni nështa i mirë, nuk i kuptojmë ato sa në detajisht, se nuk është profesioni juni, po ne po menoj shumica lagjës, kemi qenë pajtimi që qaj me të qëndëru në fuqi. Por që kjo plan u anullua me të ndryshuar pushteti. Realisht edhe të koeficientit 2.4 është diskriminus për lagjën të unë. Për shumë, është lagjët ofër që në, për shumë, vetëm një rrugë që në adonë, kanë 3.3 në shtadhe më lartë. Ta shë edhe për neve 2.4 nuk është e mjaftushëm, për është diçka ma mirë se për shkakun 1.8 që ka qenë në të kaluar në disa pjesë. Edhe banorët nga brenda lagjës po shohin me koeficient. Problem tjetër kanë edhe mungesën e infrastrukturës. Era na myti këtu, na myti smush me përballu. Kur po bjerë shi po hiqit. Më sëndej apet po vjen era që smush me përballu, hiq smush me netën. Me planin e ri që fillimisht do të tërgohet për shqyrtim në Ministrinë e Planifikimit Hapsinor, një nga qytetarë shpreson që të jetë përfshirë edhe kjo prockë e ujrave të zeza, që kalon pothuajse në gjitha rrugët e Kalabrisë e që kundërmon erë të rënd. Përveç shembull ndërtimit, që presëm mu urbanizu lagja, mu ndriçue, kolektori mu mbyllën, me pas pak diçka në të ardhme matë mirë, një qerdën, një shkollë, shkolla mrena në klasjen, në gjendje shumë të keqen. Nga Komuna e Prishtinës tanë që kërkesat e banorëve të kësaj lagje janë marë parasysh e janë përfshirë në planin zhvillimor komunal e do të përfshirë edhe në hartën zonale, të cila do të zbatohen pasi të miratohen në Kuvendin Komunal të Prishtinës e aprovuan nga Ministria Përkatëse e Pushtetit Lokal e Mjedisit.